Ubeden sum dhe ka si të njës podulluam e zajedni shka vizion. Jam i bindur se të gjithë ne ndajmë një vizion të përbashkët për prosperitetin ekonomik dhe shtet të zhvilluar ekonomikisht. Ju jeni bartës të ekonomisë son kombëtare dhe duat të ju inkurajoj që edhe mëtej të kryoni cilësi dhe si ambasador të brendit Maqedonas keni përkrahjen time të parezerë në aspekt të promovimit dhe përparimit të cilësis Maqedonase.